Një kryeminist nëse firmos një dokument, ky është me autoritet në vendin ku qeverisë dhe pasohet me bindje dhe zbatim. Por po i njëjti dokument, me po të njëjtin shkrim, me firmën time, nuk do të kishte asnjë vlerë, sepse unë nuk kam autoritet, sepse nuk jam i zgjedhur. Por autoritetin e Krishtit ka shumë diskutime të karakterit teologjik, por edhe keqkuptime pafund. Bibla jep një dëshmi dhe sot do të shikojmë dy ngjarje që do të na ndihmojnë për të kuptuar autoritetin e Krishtit. Sa autoritet ka ai? Deri ku shkon fuqia e tij? Tek Mateu lexojmë: dhe mbasi ai hipi në bark, dishepujt e tij e ndiqnin, dhe ja që u ngrit në det një stuhi aq e madhe sa valët po e mbulonin barkën, por ai flinte. Dhe dishepujt e tij ju afruan dhe e zgjuan duke i thënë: O Zot, na shpëto, ne po mbarojmë. Por ai u tha atyre: pse keni frikë, o njerëz besim pak? Dhe mbasi u ngrit, qortoi erat dhe detin dhe u bë bunac e madhe. Atëherë njerëzit e mrekulluan dhe thoshnin: kush është ky të cilit po i binden deti dhe erat? Deti Galiles ishte shumë i paparashikueshëm dhe i rrezikshëm. Dishepujt nuk hypën në bark sepse donin të testonin Jezusin apo se ndiheshin të sigurt me praninë e tij, por nisën lundrimin sepse molli duke mirë. Dhe siç kishte karakteristik deti Galiles, tani po ndodh. Vërshimi vrrullshëm i dallëve, rrebesh shiu, erë fuqishme, solli një situatë shumë të rrezikshme. Pas përpjekjeve të tyre për të mbajtur barkën mbi det, ata dorëzohen dhe si në mundësi e fundit i thirrin Jezusit për ndihmë. Kjo histori më kujton një perifrazim: besimi fillon aty ku fuqia e njeriu mbaron. Jezusi i përgjigjet kështu kërkesës së tyre: pse keni frikë, o njerëz besim pak? Nga kjo përgjigje kuptojmë që ata po e përdorin Jezusin si gujin e fundit. Me që s'kemi çfarë të humbasim, le t'i themi edhe këtij. Çfarë mundëm ne e bëm dhe s'po shpëtojmë dot? Pastaj ai mbasi u ngrit, e qortoi erat dhe detin dhe u bë bunac e madhe. Ai qortoi. Nëse unë dhe ti do të ishim në atë vark, do t'ju ngjanim dishepujve. Ne do të luftonim me gjithë forcën tonë që ta mbanim anijën mbi det. Ndoshta do të luteshim me gjithë zemër që Zoti do të na shpëtonte. Ndoshta do t'i afroheshim edhe Jezusit si mundësia e fundit për ndihmë. Por askush nga ne nuk mund të qortojë apo të urdhërojë erën dhe detin të qetësohet, sepse nuk kemi autoritet. Jezusi dëshmoi qartë autoritetin e tij mbi gjërat fizike, mbi krijimin, dhe në këtë rast e provoi me rezultatin e dëshmuar. Këtu është një dëshmi teksa krijimi i bindet krijuesit. E manitshme. Fundi i kësaj historie është që pasi erat dhe deti u qetësuan, njerëzit u mrekulluan dhe thoshnin: kush është ky, të cilit po i binden deti dhe erat? Ndoshta ke të njëjtën pyetje edhe ti sot. Kush është në të vërtetë ky? Le të lexojmë bashkë pasazhin në vijim nga Mateu, për të kuptuar autoritetin e Krishtit në një dimension tjetër. Dhe kur arriti në bregun tjetër në krahinën e Gergesenasve, i dolën para dy të demonizuar, që kishin dalë nga varret dhe ishin aq të tërbuar sa që askush nuk mund të kalonte në atë udhë. Dhe ja, ata filluan të vërtasin duke thënë: ç'është mes nesh dhe ty, Jezus, biri i Perëndis? Mos ke ardhur këtu të na mundosh para kohe. Jo larg tyre, një tufë e madhe derash po kulloste, dhe demonët ju lutën duke i thënë: në qoftë se na dëbon, na lejo të shkojmë në atë tufë derash. Dhe ai u tha atyre: shkoni. Kështu ata pasi dolën, hyn në atë tufë derash dhe ja, gjithë ajo tufë u hodh në gërmira në det dhe u mbyt në ujë. Demonët janë ëngjëj të rebeluar dhe janë nën pushtetin e djallit. Është një realitet sa i prekshëm aq edhe mister. Forca e së mirës është prezente përmes Perëndis, forca e së keqes është prezente përmes djallit. Këto dy njerëz që rrinin në varrezat e zonës ishin të tërbuar dhe të dhunshëm, prandaj askush nuk kalonte dot atë ëndër. Tani që Jezusi me dishepujt e tij po ecin në atë rrugë, në përballje me këta dy burra të demonizuar, dialogu është ky. Demonët që flasin përmes burrave: ç'është mes nesh dhe teje, Jezus, biri i Perëndis? Mos ke ardhur të na mundosh para kohe. Këtu theksojmë dy gjëra. Së pari, ata e evidentojnë Jezusin si birin e Perëndis, që Bibla mëson gjëra gjatë që Krishti është personi i Trinisë së Shenjtë, Ati, Biri dhe Fryma e Shenjtë. Koncepti 3 në 1, pra një Perëndi që ekziston përjetësisht në 3 persona. Së dyti, ata i nënshtrohen autoritetit të Krishtit dhe pranojnë që ai do t'i mundojë, do t'i gjykojë, dhe ata janë të vetëdijshëm për këtë përfundim. Por pyetja e tyre është: mos do ta bësh këtë para kohe? Pastaj demonët i lutën
që t'i lejoj të shkojnë tek tufa e derave. Dhe Jezusi i lejoi dhe pas këtij momenti e gjithë tufa e derave hidhet nga gërmina në det edhe mbyten. Do të ishte fatkeqësi e madhe dhe dhimbje e madhe për ne të kishim dikë të demonizuar në familje, në lagje, në fshat apo qytet. Do të ndjenim keqardhje të jashtëzakonshme. Do të përpiqeshim të bënim maksimumin ton për t'i mbështetur dhe ndihmuar, por ne nuk mund të bëjmë të njëjtën gjë që bëri Jezusi. Nuk mund të urdhërojmë demonët, sepse nuk kemi autoritet as mbi gjërat fizike, krijimin, as mbi gjërat shpirtërore, demonët. Dhe askush prej nesh nuk mund të dëshmojë i njëjtë me Krishtin. Nëse ndalojmë vetëm në këto dy histori, pyetja është: kush është Krishti në të vërtetë? Sa i madh është autoriteti i tij? Kujtoni që dikush nuk ka autoritet sepse ka dëshirë të ketë autoritet. Autoriteti ka fjalën autor përpara. Tek Gjoni ne lexojmë këtë: në fillim ishte fjala dhe fjala ishte pranë Perëndis, dhe fjala ishte Perëndi. Ai, fjala, ishte në fillim me Perëndin. Të gjitha gjërat u bën me anë të tij, fjala, dhe pa të nuk u bë asnjë nga ato që u bën. Dhe vargu i fundit i pasazhit thotë: dhe fjala u bë mish dhe banoi ndër ne, dhe ne soditëm lavdinë e tij si lavdia e të vetëm lindurit prej Atit, plot hire të vërtet. Këtu kam një trekëndësh. Edhe gjithashtu këtu kam një trekëndësh, Ati, Biri dhe Fryma e Shenjtë. Të krishterët besojnë në një Zot, i cili ekziston përjetësisht në 3 persona, jo në 3 Zot. Bibla mëson që Krishti është Perëndia Bir, i cili në bashkësi me Atin dhe Frymën e Shenjtë nuk ka as fillim dhe as mbarim. Ata janë 3 në 1. Bibla mëson që është një Perëndi, Trinitet, 3 në unitet, 3 në 1. Krishti prandaj ka autoritet edhe mbi gjërat fizike, edhe shpirtërore. Krishti nuk po tregon se kush është dhe sa autoritet ka. Ai po e dëshmon këtë në këto 2 ngjarje. Nëse ke më shumë paqartësi dhe pyetje, mund të shfletosh Biblën dhe të gjesh akoma dhe më shumë dëshmi të autoritetit të Krishtit. Perëndia të bekojë.